e kishin hap një grup, u rrezua pejgamberi alayhis salam dhe ranë ata. Dhe njëri prej mushrikëve i ra me shpatë pejgamberit alayhis salam, por mburojen që e kishte, ato mburojet e luftës ishte prej hekurit, prej fuqisë së shpatës, një pjesë e hekurit heti në fitirën e pejgamberit alayhis salam dhe didhëm të tij u thinë. Tregohet se Ebu Bekri u mundua që janë nxjerr pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në atë moment kur janë nxirrte i rrifte gjak pejgamberit alayhis salam pa ndërprerje. I gjuheshin ujë, përsëri gjaku nuk i ndalte. Por përsëri pejgamberi alayhis salam, pejgamberi mëshirës, në këtë rast nuk u ankua, nuk i qortoi shigjetarët, pse bëhet këtë, për shkak jush humbëm kaq njerëz, për shkak jush u lundova unë. Nuk tha o Zot fali këto se nuk di. Thëmë përsëri bëri dua Allahu Gjeleshani. Kur përfundoi lufta Ebu Sufjani, cili ishte udhëheqës i ushtrisë mushrike, u drejtua prej së larg thiri. Tha o Muhammed, sot u hakmorëm juve për disfatën, për humbjen që e patëm në Bedër. Dërsa pejgamberi alayhis salam i tha Omerit radiallahu anhu, thua ju mushrikëve, se ne nuk jemi të njëjtë. Allahu Ekber, Allahu është më i madh. Shahidët tanë janë në xhenet, dërsa ato tu që vranë në Bedër dhe këtu janë në xhehenem, pra nuk jemi të barabartë. Mësimi tjetër që ne mund ta marrim nga kjo ngjarje është se në këtë rast pejgamberi alayhis salam u zbuluan se kush është besimtar dhe kush është munafik. Do të thonë u pastruan radhat e muslimanëve. Do të thonë muslimanët dolën në një anë, ndërsa 300 ushtarë, të cilët u tërhoqën në anën tjetër, ma muslimanët e dishin se këto janë munafik dhe nuk priçin asgjë prej tyre. Po ashtu në këtë vend tregohet edhe një ngjarje shumë interesante, pasi gratë e Medinës dolën në fillim të qytetit këtu dhe çdo njëra prej tyre pritte baballarët e tyre, burrat e tyre, apo fëmijët e tyre të cilët kanë marrë pjesë në këtë luftë. Tregohet se një grua muslimane dol dhe pritte në luftë, kishte edhe babën, edhe burrin, edhe djalin. Dhe takon një prej ushtarëve i cili kthehi prej luftës së Uhudit. Tha mos vjen me ju baba im. Tha jo më vjen keq, ai ka ra shahid. Thot pa është me ju burri im. Thot jo edhe ai ka ra shahid. Thot pa është me ju djali im, s'ka fëmijë tjetër. Thot jo edhe ai ka ra shahid. Thot pa është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mirë, sepse u hap lajmi se edhe pejgamberi alayhis salam është vrarë në këtë luftë. Bilem Ibn Kathiri, duke komentuar ajetet të cilën flasin për luftën e Uhudit, tregon se në këtë luftë edhe shejtani mallkuar thirrte me zë, o njerëz është vrarë pejgamberi alayhis salam që të shtin një hutin mesin e muslimanëve dhe të dorëzohen. Dhe në këtë rast kjo grua pyeti, tha po pejgamberi alayhis salam si është? Tha është mirë. Tha alhamdulillah, pasi pejgamberi alayhis salam është mirë, inshallah me shumë lehtësi do t'i kaloj këtë dhimbje të cilën të përjeton. Pra këto ishin shkurtimisht disa të dhëna për këtë vend. Inshallah Allahu Gjeleshanu në shpërblen me shpërblimet e tij për vizitën të cilën e bëm në këtë vend. Tash bashkarisht do të shkojmë te borri aty, do të lexojmë nga një Fatiha. Shohim viteve fundit këto varrezat i kanë luar edhe me xhama për një arsye shumë të shëndoshë dhe shumë e logjikshme është. Aty ka bare, ka vetëm këto, kështu asgjë tjetër s'ka, edhe s'kemi nevojë ne çka të shohim aty, përveç se të lexojmë nga një Fatiha. Një fotografi bashkë. فيك زمن قدسية بتمسوارنا محمد محمد في الشام بالقرن المد وصائد شوية بسم الله الرحمن الرحيم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Kur do të niseni thot për në haxhillok, kur do ta merrni thot këtë rrugë, thot ju thot furnizoni thot vetveten. Pa isni thot vetveten. Me çka? Me nevojat të cilat do t'i keni në atë rrugë apo atje ku do të shkoni. Ushqime, veshmbathje e kështu me radhë. Mirë po thot furnizimi thot më i mirë, ajo që duhet gjithçka do ta merrni thot me vete thot është cila friga, respekti ndaj Zotit xhaleshan.
Krejt ato gjëra që i kemi bërë në ato përgatitje deri që i kemi marrë me vete, ku ta diun çka, që kemi menduar se këtu do të na duhen, do na vinë, do t'i përdorim, ku ta diun çka. Krejt që janë asgjë ndaj asaj se njeriu duhet ta ketë në vete frikën dhe respektin, dashurinë ndaj Zotit xhallahu. Për arsye se këtë që do ta bëjmë ne tash prej nesër të tjetë, kjo krejt brohet jo për diçka tjetër, vetëm për hir të dashurisë dhe respektit. Po pse dhe jo frikës ndaj Allahut xhallahu. Mo për këtë arsye njeriu duhet të jetë i pajisur me këtë situatë, me këtë. Nëse nuk e ke këtë, ti thjesht mund të milirisht e mund të kesh marrë 10.000 euro me vete. Kot e ki. Kretë është e kot. Do të thonë baza me të cilën ose të cilën duhet ta ketë haxhiu në këtë rrugë apo në këtë ku jemi na sot është frika dhe respekti ndaj Zotit xhallahu. Na vëllezër të nderuar, prej nesër të qenë me veshjen e ihramit me automatizëm ama ndryshojmë na, nuk jemi më ata që kemi qenë. Nuk jemi ai Haxhi Hasani që ka qenë në shtëpi, po thjesht duhet me automatizëm të ndryshon krejt situata e çdo njeri prej nesh. Jo se do bëjmë ne kush e di çka, po ihrami apo haxhilloku ka disa rregulla, të cilat nuk guxon njeriu të i shkel. Se nëse e shkel ti rregullën, në automatizëm duhet të ndëshkohesh, duhet të paguash gjop apo dënim. Prandaj, po edhe kjo nuk është në rregull, për arsye se rregullat nuk duhet të shkilen me qëllim. Prandaj, do keni kujdes to që do t'i flasun, që do t'i tregoj, unë sipërfaqësisht do t'i numëroj tash, ju do të mbani mend diçka. Në të njëjtën kohë, diçka që ju kujtohet do të pyetni mbas kësaj kalimi që do të bëj unë, me qëllim që të pajiseni sa më tepër me njohuri dhe detyri të cilat ju do keni nevojë gjatë këtyre ditën vazhdim të i keni me vete, vëllezër të nderuar. Keni kujdes, ju lutem. Duhet para se me i vesh ihramin duhet pastruar trupi mirë. Duhet pastruar trupi mirë, tu kemi qëllimin të merret gusël. Dirish do të flas, pa kur një farë dorze. Duhet të, në fakt, njeriu të gjatë ihramit të mund të mbulon të trupin, fytyrën, për burrat. Flas vetëm për burrat. Nëse do të ka të tim apo pluhur, ka mundësi fytyrën të mbulon, nuk guxon të mbulon kokën, asesi hiç. As kësumet që i keni marrë me vete prej shtëpisë se atje respektohen, nderohen, e ku ta diu çka. Këto nuk guxon gjatë ihramit, domethënë derisa i veshur me ato dy petkat e bardha që i kemi bletur, nuk guxon të vesh kapuç në kokë. Se nëse e vën ti me automatizëm, duhet shka të paguash xhobën apo presësh një burman. Prandaj kujdes ju lutem, ha. Pastaj ka mundësi të muhrimi apo ai që është me ihram të nxjerrë të një dhëmp nëse i dhem. Pa ku një farë problem. Nëse ka të një plagë, të lirisht të mjeku të ka mundësi të mjekon atë plagë. Të më thonë të lidhje me diçka me dhe një melhema, të dhe me dhe një ilaçe, kështu më. Nuk është asë një farë problem. Ka mundësi të takruan të kokën edhe trupin. Sa, ka mundësi të takruan sa duhet. Mirë po, kër është në pyetje koka të duhet kjetë kujdesu që të mos shkull të qime të kokës. E kupton? Derisa jeni ihram nuk guxon të shkullësh qimet kokës, ndash me dëshirë, ndash pa dëshirë. Edhe nëse të kruhet, do kruhesh me kujdes, e kupton, me qëllim që të mos shkullish qimet. Nuk jema nuk ja i pashmi, ti jema krejt një njeri tjetër. Tash më krejtësisht i jepë shkuj dëshirës së Allahu xhalla xhelalu. Kur gjama nuk të intereson. Ka mundësi të njeriu i cili thotë është në ihram të shikohet në pasqyrë, të shikosh vetveten në pasqyrë, nuk është problem. Domethënë nuk pengon kjo të shohësh. Pamja e jashtme nuk ka vlerë për të. Nuk është më rëndësi si duket, duket bukur, duket mirë, duket është i pastër. Domethënë krejt këto janë situata të dorës së dytë. Domethënë pamja e jashtme fizike e njeriu gjatë ihramit nuk ka vlerë, po ka vlerë çka? Vetëm ajo qëndrimi drejt rrugës të cilën Zoti xhaleshanu e lipën nga haxhiu gjatë këtyre ditëve. Kur gjama tepër ish. E kuptoni? Mos mërzitni se ja pas këm përli ihramin, punë e marr. Rrugën japon, nëse përli nuk është më rëndësi hiç. E kupton? Pjesë domethënë i jepesh diçka tjetër më tepër atë rëndësinë që duhet. Ka mundësi të njeriu apo haxhiu të vesh një qemer apo një kaish në të cilën ka mundësi të ruan dokumentin, të ruan paret e kështu me radhë. Oni është i qepun, keni kujdes. Domethënë ke qemeri, po ashtu ke çanta apo sandale që i ka mundësi të jenë të qepura, ka mundësi, domethënë lejohet, nuk është problem, nuk prishën asnjë farë punë.
Ka mundësi të qëndron në hijen e ndonjë çadre apo ndonjë hije tjetër të drunit e kuda diçka, është normale kjo, mos mendoni se bëhet diçka. Nuk guxon haxhiu të përdor misk apo parfum. Keni kujdes, ju lutem, këtu do të ruheni maksimalisht, se ne ndonjëherë përdorim edhe një sapun tjetër. Nuk guxon as sapunin i cili është me erë, nuk guxon ta përdor haxhiu gjatë ihramit. Sonte dhe nesër do t'i përdorim derisa t'i veshim ato. Edhe të shkojmë atje në ndër kolejfe, do ta bëjmë në jetën edhe prej atij momenti fillojnë këto rregulla të cilat na i bisedojnë. E kupton? Deri atje ka mundësi të bësh shkak. Mund ta famosësh mirë sa dush, se thot Aisha radhiyallahu anha me një hadith. E kam parë thot pejgamberin alayhi salatu wasallam kur ka bërë haxhillokun pejgamberi, halatot ja shihsh ato gjurmët e parfumit apo asaj mistës që ka fu pejgamberi, amri që ka fu para se i vesh ihramin. Shumë kujdes. Këtë do të keni kujdes shumë këtë rast. Nuk guxon haxhiu derisa është në ihrame të këpus një zgjedh nga dru. Të këput një deg nga druri, as zgjedh, as nuk guxon thjesht çdo gjë që është e gjelbër apo e gjelbëruar. Haxhia i cili është në ihram nuk guxon ta prek. E kuptoni? Këto do keni kujdes se njerëzit ma tepër këtu që bëjnë hesap hiç se shkatruan. E ditja. Nuk lejohet asesi të bësh mëkat. Nuk lejohet asesi të bësh ndonjë punë që ka të bëjë me mëkat. Për shembull, ti mëkat ndoshta nuk do të bësh, po ja, tanosh një namaz me falësh, për shembull. Apo një punë të mirë që mos e bësh. Nuk lejohet gjatë ihramit maksimalisht. Do të mundoheni të qëndroni në rregullat të cilat i lipën kjo drejtësia islam. E treta që është shumë e rëndësishme këtu, do të përmendi këtë është se ndalohet çdo grindje, çdo diskutim, çdo sharje, çdo fyrje. Do të thonë çdo fjalë në ditë që ka mundësi ta përdorin, që e përdorin zakonisht, gjatë ihramit nuk guxon të përdoret. Ka mundësi të shtihesh me dikën, ka mundësi, asesi nuk do të shahesh, nuk do të fihesh, nuk do të përdorish fjalor të atij i cili bie ndesh me rregullat e ihramit. Dhe këtu do të keni kujdes se ne jemi pak të lëshuar në këtë aspekt. Çdo që të ndodh, mundohet të ndalesh vetë. Sa të jesh në ihram, mos nëse të dalësh në ihramit, shegu, hapu, ose nuk guxon të të bësh. Nuk guxon të flasësh këtu. Nëse në ihram nuk guxon të lahesh, të bësh gusël. Ka mundësi të lahesh vetëm nëse je xhunub. Edhe atë vetëm me ndonjë sapun të pa aromatizuar, do të pa erë, me sapun petkë shpejt themi na. Ndryshe zguxon. Gjithçka që është do të thonë ihrami, fjala ihram do të thotë ndalim apo të ndalosh vetvetes gjithçka apo diçka në një kohë të caktuar. Do të thonë derisa në ihram këtë këto që i përmendëm vlejnë, do të thonë janë obligative, nuk ka si asgjë si vetë punë si kam thënë çdo ditë. Dënimi gati se të kapën prerje e një kurbani. E kupton, prerje kurbani për një gabim që bën edhe pa qëllim. Por nëse zgjatën për gabimin, e kupton. Nuk diskutohet për çështje të nxjerrni, do të nxjerrni. Nuk keni klip, pa mos merrni modelet e tjera dhe kështu me radhë. Nuk ka mundësi kanoni. Haxhi Kiran është haxhi i cili bëhet në një kohë edhe umreja edhe haxhi. Por është shumë i rëndë. Shumë i rëndë, por kam shumë i rëndë vetëm këtë do t'ua them. Se atë ki haxhi është i këtij. Prej nesër ne kur do të nisemi prej këtu, do t'i veshim ihramet edhe do t'i nxjerrim kur në ditën e parë të Bejramit. Me ihram të vesh, vazhdimisht. Është shumë i rëndë. Shumë i rëndë, prandaj na zakonisht i hikim këtij haxhi edhe pse është haxh jo i preferuar. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahemi ke Zoti Gjelle Shanuhu përveç se në devotshmëri, në frikë dhe në respekt ndaj Allahut Gjelle Gjelalu. Në anën tjetër, kjo ditë vëllezër të nderuar simbolizon edhe ditën e Kiametit, apo formën se si do të dalën para Zotit Gjelle Shanuhu në ditën e Kiametit, krejt të njëjtë, të barabartë, asnjë farë dallimi nuk do ketë. Në një farë mënyrë mund të themi lirisht se kjo është simbolizim i daljes para Allahut Gjelle Gjelalu. Gjendemi në Arafat, në vendin më të dashur të Zotit Gjelle Shanuhu. Gjendemi në një ditë të respektuar, të nderuar, të shenjtë, thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, se dita e Arafatit është dita e shenjtë për muslimanët dhe në këtë formë vlerësohet tek Zoti Gjelle Shanuhu. Ka shumë vlerë vëllezër të nderuar dita e Arafatit. Unë do të mundohem të veçoj disa hadithe të pejgamberit alayhis salatu wassalam të tregoj vlerën, madhështinë e kësaj dite, të këtij momenti të cilën na e përjetojmë, për të cilën ndoshta na nuk jemi të vetëdijshëm se jemi pjesë e këtij rahmeti të Allahut Gjelle Gjelaluhu. Thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, thot 10 ditët e fundit e para të Dhulhijhes, sot është dita e 9 e Dhulhijhes, janë thot ditët thot më të vlefshme thot ke Allahu Gjelle Gjelaluhu. Një ashab e pyet, ja Resulullah, thot, a janë këto ditë thot të vlefshme thot sikur thot të shkosh në luftë në rrugën e Allahut Gjelle Shanuhu? Pejgamberi alayhis salatu wassalam i thot, jo thot, këto ditë thot janë më të vlefshme se sa thot të kalosh thot ditët në luftë në rrugën e Allahut. Do thonë, jemi duke përjetuar disa ditë të cilat Zoti Gjelle Shanuhu shumë i vlerëson. Aq shumë i vlerëson sa që na nuk jemi të vetëdijshëm për këtë vlerësim që bën Zoti Gjelle Gjelaluhu. Në anën tjetër vëllezër të nderuar, nuk ka thot ditë thot pejgamberi alayhis salatu wassalam më të vlefshme ke Allahu Gjelle Shanuhu se sa dita e Arafatit. Në këtë ditë thot Allahu Gjelle Shanuhu shumë më tepër thot rob thot largon thot nga zjarri i xhehenemit dhe i shpëton apo i çon në xhenet. Do thotë kjo është dita shkaktare ku Allahu Gjelle Shanuhu më tepër fal, më tepër largon nga zjarri i xhehenemit muslimanët gjunahqar me një fjalë. Me një hadith Allahu Gjelle Gjelaluhu, në fakt pejgamberi alayhis salatu wassalam thot,
Allahu Gjellëshanuhu thot në ditën e Arefatit do të mburet dhe lavdrohet para melekve dhe thot kështu. Shikoj thot robrit e mi thot nga vise të ndryshme të largëta kanë ardhur. Kemi ardhur prej Maqedonie, ka prej Amerike, ka prej Australie e kështu me radhë, të pluhurosur thot pejgamberi alayhis salam. Fakt Zoti Gjellëshanuhu kështu në këtë formë lavdrohet para melekve thot. Kërkojnë thot çka? Mëshirën time. Kërkojnë thot që unë t'i fali. Unë thot do t'i falë thot Zoti Gjellëshanuhu gjithë thot mëkatet e tyre. Po ashtu thot do t'fali thot të gjithë mëkatet e atyre njerëzve për të cilën këto thot luten. E kuptoni? Do t'fali mëkatet e atyre vetë personale që luten, por në të njëjtën kohë do t'fali thot të gjitha mëkatet edhe në emrin të atyre të cilëve lutet. Juve ju kujtohet shumë bukur vëllezër të nderuar se ju kur nisen nga shtëpia, ata në shtëpi çka u thonin? Luteni edhe për na, apo çdo kush e ka marrë një porosi të këtij nga bashkëdhetarën, nga qytetarën, nga katundarët e vet, edhe tash ky nuk është i vetëdijshëm. Çka thuan ata? Kur e kemi parasysh këtë hadith kutsi të Allahu Xhallaluhu të cilën na transmeton pejgamberi alayhis salatu wasallam, do të thonë Zoti Xhallaluhu në këtë vend në të cilën na gjendemi sot, do të fal, neve do të na fal kur do të lipim faljen e tij, rahmetin e tij, po do të fal edhe gjithë ata në emrin të cilëve na do të lutemi sot, do të bëjmë dua sot. E kuptoni? Pejgamberi alayhis salatu wassalam kur e bëni haxhin e vet, derisa ish gjallë, se bëni një haxh pejgamberi alayhis salatu wassalam. Brenda tjerash e thiri Bilalin, muezinin e tij. I tha, "Tu bomi tha muslimanët që janë ta në Arafat." I thiri Hazreti Bilali dhe u tubuan të gjithë. Edhe atëherë u ngrit pejgamberi alayhis salatu wassalam dhe thot, Allahu Gjellëshanuhu thot më lajmëroj se në këtë moment thot të gjithë thot ata të cilët thot gjenden thot në këtë vend, në këtë fush, të gjithë thot i kanë falur thot Zoti Gjellëshanuhu. Krejt i kanë falur. Ata që ishin me pejgamberin alayhis salatu wassalam. U ngrit Omeri radiallahu anhu dhe e pyet, ja Resulullah thot, a vlen thot kjo vetëm për na? A vlen kjo vetëm për na që jemi sot këtu prezent pranë teje? Atëherë pejgamberi alayhis salatu wassalam i thot, jo thot o Omer, kjo thot vlen thot për ju thot, po vlen thot për gjitha gjeneratat të cilët thot do të vinë thot sot e në të ardhmen deri në ditën e Kiametit. Të gjithë që do të kenë mundësin, apo të cilëve do t'u mundëson Zoti Gjellëshanuhu të vinë këtu, të jenë pjesë e këtij rahmeti, Zoti Gjellëshanuhu do t'i mëshiron të gjithë ata. Do thonë që nuk vlen vetëm për shokët e pejgamberit alayhis salatu, po do të vlen për gjithë ata njerëz të cilët do të vinë dhe do të bëhen pjesë e kësaj apo e këtij rahmeti të Allahut Gjellëshanuhu që lëshohet sot këtu në këtë ditë, në këtë moment në Arafat. Shpeshherë vëllezër të nderuar na pyesim çfarë dua është të bëjmë. Si të lutemi Zotit Gjellëshanuhu? Është e vërtetë se pejgamberi alayhis salatu wassalam na ka preferuar e ka bërë një dua shpesh këtu kur ka qenë në Arafat. Do t'ua tregoj unë atë e pjesën një ashab pejgamberit alayhis salatu wassalam dhe i thuan, çfarë duaje thot të bëjmë thot derisa gjendemi në Arafat? Ai thot, kam dëgjuar thot pejgamberin alayhis salatu wassalam duke thonë thot këtë dua. Cilën dua? La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Të gjithë e dim në këtë. Ngritet një tjetër atij që ndëgjon këtë fjalë, kur e thot këtë se kjo është duaja, lutja më e mirë që mund ta bën njeriu në Arafat. I thot, kjo nuk është thot lutje. Është e vërtetë se kjo është madhërim, kjo është lartësim. Me këtë e madhrojmë Zotin Gjellëshanuhu, me këtë fjalë që i përmendëm la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, lartësohet njëshmëria e Allahut Gjellëshanuhu. Dhe thot, kjo nuk është dua. Me këtë na e lartësojmë Zotin. O thot mirë ti thot, a nuk e ke ndëgjuar thot fjalën e pejgamberit alayhis salatu wassalam i cili thot Allahu Gjellëshanuhu thot
Kur muslimanët thot e madhërojnë, e lartësojnë thot Zotin Gjallëshanuhu, atyre thot Zotin Gjallëshanuhu u afalen mëkatet, po u aplotson edhe dëshirat, u adin hallet thot që i kanë, edhe Zoti Gjallëshanuhu u azgjet thot hallet e tyre, më tepër thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, se sa thot atyre njerëzve të cilët vetëm i bëjnë dua Allahu Gjallëshanuhu. Do me thonë, sot mos të shluqje, gjëja, fjalia më e mirë që ka mundësi ta përdor haxhiu në këtë vend, në këtë moment apo në këtë ditë është fjala la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Në gjithë të ditëve, vëllezër të nderuar, derisa jemi në haxhillok, kemi bërë disa ibadete, por na nuk e dim vlerën që kanë ata. Çfarë vlerë kanë? Sa vlerësohen ke Zoti Gjallëshanuhu, sa i vlerëson Allahu Gjallëshanuhu punët apo atë mundin të cilën na e japim gjatë këtyre ditëve derisa gjendemi këtu në Mekë, në Medinë e kështu me radhë. Transmeton pejgamberi alayhi salatu wasallam, fakt në një hadith pejgamberi alayhi salatu wasallam thotë kështu: e pjesën realisht se ç'është problemi thot ka thot njeriu thot kur thot e bën thot haxh. Kur bën thot tavafin, ç'është problemi ka? Në anën tjetër, bas dy rekat namaz që i falen bas tavafit. E keni vuru atë ditë kur bëm tavafin, falem një dy rekat namaz në drejtim të Mekami Ibrahimit. Bas ndaj thot qëndrimi në Arafat, ç'është problemi ka? Ç'është mirësh ka? Hudhje gurve në mina, të cilën do ta bëjmë inshallahu taala në mëngjesin e ardhshëm. Ç'është problemi ka? Pejgamberi alayhi salatu wassalam, vëllezër të nderuar, kur e ka di njerëz të cilët e pyetën këtë pyetje, u a jep përgjigjen më vonë. Megjithëse këto nuk arritën ta bëjnë pyetjen. Pejgamberi alayhi salatu wassalam thotë ju ditët që deshit pyetni, deshit pyetni thot për këto që i përmenda unë. Atëherë vazhdon pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe thotë: namazi thot që fal thot njeriu thot mbas tavafit thot, ato dy rekat nafile namaz që i falen në drejtim të Mekami Ibrahimit, nëse jepet mundësia normalisht, thot Allahu Gjallëshanuhu thot këtij personi thot ja llogaritën sikur thot me lëshu thot një rop. Vrapimin thot që bën thot besimtari thot nga Safa në Merve, ato 7 herë që i bëjmë ato lëvizjet, ato të hecme thot, Allahu Gjallëshanuhu thot i llogarit thot këtij personi thot sikur me lëshu thot 70 rroba. 70 rroba të lëshosh vetëm atë vrapimin që bën mes Safas dhe Merves. Mos ndaj vazhdon. Qëndrimi në Arafat thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, njeriu thot fiton thot çka? Shpërblimin e Allahu Gjallëshanuhu, apo thon ndryshe, faljen e gjitha mëkateve. Nuk i mbetet asnjë mëkat muslimanit i cili me bindje dhe sinqeritet të plot gjendet sot këtu. Gjendet sot këtu në vendin ku jemi. Të jetë i bindur dhe i sinqert ndaj Allahu Gjallëshanuhu, Zoti Gjallëshanuhu këtij personi ja falen të gjitha mëkatet. Edhe thot, ato gurët të cilët do t'i hudhim thot në mina thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, për çdo gurë thot që do ta hudhni thot, Allahu Gjallëshanuhu thot fal thot nga një mëkat të madh. Edhe thot Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ai Zoti kabul me bosh, ya Rabbi. Zoti na e pranoft këtë Arafat.